Gjykata për krimet e rënda ka lënë në burg tre ushtarët profesionistë të arrestuar tre ditë më parë nga policia e Durrësit. Gjyqtari Fran Prendi ka vendosur këtë mas pas argumentimit të prokurorit të çështjes Pëllum Kolluri. Mësohet se tre të akuzuarit për trafik të lëndëve plasëse nuk kanë folur gjatë leximit të akuzës në ngarkim të tyre. Megjithatë, avokatët mbrojtës të tyre kanë kërkuar një mas më të butë për klientët e tyre, duke nënkuptuar se çështja ka nevojë për më shumë hetime. Në sallë për të njohur me akuzat janë paraqitur me radhë Alban Donaj, Fran Kolaj dhe Cleo Gjin Kolaj, të tre ushtar në repartin e vau të Dejës. Ky hetim ka qenë mjaft interesant për prokurorinë e krimeve të rënda dhe policinë e shtetit, pasi është hetuar edhe linja se nga vinte lënda plasëse. Për zbulimin e këtij grupi mësohet se prokuroria ka infiltruar një agent të policisë të bënte rolin e blerësit dhe personit të interesuar për lëndë plasëse të montuar me telefon. Sipas hetimeve, tre të rinjtë arrestuar kishin role të ndryshme, ku Alban Donaj ishte personi që ndërtonte mekanizmin e bombës të montuar me celularin. I dyshuari Fran Kola ishte personi që gjente dhe siguronte lëndën plasëse C4 dhe kartat e telefonit së bashku me aparatet celular, ndërsa Cleo Gjin Kola ishte personi që gjente blerësit e interesuar. Hetuesit thanë se për çdo bombë të montuar me aparat celular, tre ushtarakët profesionistë repartit të këmbësorisë në vaun e Dejës merrnin nga 1800 deri në 2500 euro në varësi të sasisë së lëndës eksplozive. Burime nga grupi hetimor sqarojnë se lënda plasëse sigurohej në Shkodër nga disa persona që e trafikonin atë nga mali i zi dhe më pas kartat dhe aparatet celular blieshin në tregun e zi dhe bëhej montimi i tyre. Arestimi i tyre u bën në momentin që të dyshuarit po i dorëzonin agentit të infiltruar 7 bombat e montuara. Policia pas arestimit sekuestroi në cilësinë e provës materiale 7 eksploziv C4, 7 telefona celular të lidhur me eksplozivët nëpërmjet qarkut përcjellës të sinjalit dhe 7 mekanizmat shpërthyes të lidhur me detonatorët.